Pra, unë në tetor 1991 dhe njësova diplomën. Por nuk vazhdova të nuk fillova punë. U mutëria në mënyrë absolute menjëherë, sepse nga momenti që ke marrë një diplomë është njësuar, mund të fillosh të punosh. U erdha në Tiranë, do se një javë dhe janë në Greqi, aq sa për të mbrojtur diplomën, dhe vazhdova punën në neurokirurgji deri në korrik të vitit 1992. Në vitin 1992, kur filloi Tirana me ato problemet e veta që neve s'kishim ujë, s'kishim drita, kisha marrë një shtëpi si bashkë me pedagogët aty ku ishte tek Oxhaku, te rruga Elbasanit, te shkolla Mihal Grameno, ku aty afër, dhe neve ngjisnim shkallët me gjyma të mbushur me ujë për të larë veten, fëmijët e të gjitha këto. Dhe rryma elektrike një herë vinte, një herë ikte, shtroi një kabull këtu, shtroi një aty. Pra, në një farë mënyre situata u bë shumë dramatike. Në këtë situatë i them gruas time që meqenëse unë kam një diplomë të Komunitetit Evropian dhe në një shtet që origjina ime është greke dhe unë kam mundësi që dokumentet e mia t'i plotësoj shumë më shpejt se kushdo tjetër duke pas edhe diplomën, vendosa me gjithë gruan time dhe me dy fëmijët të shkonin në Greqi dhe vajta në Athinë. Dhe zgjodha për të bërë vazhdimësinë e të bëj anestezi reanimacionin, vazhdimësinë e anestezi reanimacionit në spitalin KAT, që është spitali kirurgjikal më i madh që ka Athina, por në ortopedi është spitali ortopedik më i madh që ka gjithë Greqia. Është, si me thënë, Biblia e ortopedisë është aty. Kishte edhe neurokirurgji, kishte edhe politraumën dhe kishte gjitha këto që mua më përmbushnin, e mbushin atë botën time shpirtërore dhe mjekësore me rastet që shikoj edhe ambicien time. Dhe aty u fillova punë. Dhe duke qenë shumë i përkushtuar ose paksa i profilizuar për traumën e politraumën apo traumën neurokirurgjikale, pash gjithë këto që vinin paraqiteshin i nënshtroj si një ekzaminimi digital me skaner. Aty lindi brenda vetes time. Ndërkohë, besoj skaneri në atë kohë ishte një aparaturë revolucionare. Revolucionare, ishte një revolucion, ishte në hapat e para që ishte fut në Greqi dhe në për Europë, edhe ishte ajo që bëri skaneri, bëri revolucionin e kthimit të radiologjisë konvencionale në radiologjinë digjitale. Pra, nuk ishte gjë tjetër një skanim tomografik ose një grafi një digjitale e pjesëve të trupit në mënyrë analoge se ku doja ta fokusoje. Sa vite në Greqi, do të thonë? Pra, në 1992 në Korrik shkova në Greqi dhe në Korrik të, më falni, në prill të një vitit 1995 u ktheva në Tiranë. I njetërun? I njetër në 95 që fluksi ishte për të ikur. Po pra, prandaj ta thashë në fillim, të gjithë u ktheva. Synonin të poshtë, synonin të lartë. Dhe pse u riktheva? Duke më lindur idea për të instaluar një skaner në Shqipëri, duket paksa idealiste, duket paksa e çuditshme se si ka mundësi të kthehesh dhe të bësh çfarë? Të instalosh një skaner? Pa lek, pa gjë, pa përvojë, pa ditur si, po për brenda njeriu ka një zë të brendshëm gjithmonë që të thotë bëj atë që di ta bësh mirë ose atë që të pëlqen ta bësh në jetë. E vërtetë. Dhe këtu ndoshta fillon edhe suksesi ose çelësi që njeriu t'i hapen disa ëndra, disa mundësira në jetë që hap pas hapi të realizojë dhe kjo të bëhet si formë e piramidës, si e fillon me pak dhe shpërthen pastaj edhe vazhdon. Ju e keni futur skanerin e parë në Shqipëri. Pra, unë në skanerin e parë në Shqipëri, si në sektorin privat, si në sektorin publik, nuk ka pas, ishte zero, e kam futur unë. Dhe kjo është merita ime personale. Para të madhe pas ke pasur? Para shumë të madhe, sepse parat ishin të bankës. Atëherë, parat e mia ishin zero, sepse të vesh në Greqi një emigrant që tavolina e parë ishte kutia, tavolina e parë e ngrënjes ishte kutia e televizorit. Imagjino tani se si sa lek mund të mbledhësh në 3 vjet me dy fëmijë dhe një grua që fëmijë të vegjël që rrinë në shtëpi për të rritur kalamajt. Dhe vetëm ideja e skanerit ishte një ide revolucionare për brenda, për konceptin dhe për shoqërinë. Dhe si ndodhi? Kur erdha në Tiranë në shtator, tetor të vitit 1994, paraqita një, si me thënë, biznes plan me 4 faqe, një pothuajse me shkrim dore, tek Banka e Kursimeve. Por e them dhe përsëris, gjeta homologun tim, siamezin tim, Edvin Libohova ishte drejtori i Bankës Kursimeve. I shpjegova atij njeriu se çfarë skaneri. Kush është hapësira dhe perspektiva që ka. Dhe ai... Një kohë që besoj edhe shumë mjekë nuk, nuk, nuk para e kishin nuk para e kishin ide. Dhe ai me atë largpamësinë e vet, me atë të qenit djalë i shkathët në atë kohë, i ri, me një pozicion Goxha do ishte një pozicion i rëndësishëm. Ajo ishte banka më e madhe. Banka më e madhe dhe me një moshë relativisht të re në atë kohë, ai e këtë koncept e përvetësoi dhe tha që po, me këto që më thua, jo me këto që shkruan. Mm -hmm. Unë do të mbledh bordin dhe do të aprovoj një kredi. Dhe u aprovua një kredi 630.000 euro, më fal, dollar, 630 dollar, dollar në 1994 me 18%. Që po ta bër, ta, ta marrësh sot, ja bësh vetes larg. Po. Megjithatë... Ça bëre peng, shtëpinë ure? Asnjë që ishte një bashkëpunim që bë me, me, me një mik tjetër që vuri një objekt që ishte gjysma e vlerës së, së kredisë që morëm, dhe kështu rrugëtuam skanerin, për këtë kredi që morëm. Ishte për të zgjedhur midis... Ajo shumë është ende e madhe sot, lëre më në atë kohë. Patjetër. Dhe po thash, nuk përdora laps, se më tha dhe Edvini, po ti për çka ç'ke shkruajt, harroje se grisat hidhet poshtë, japim dorën njëri tjetrit dhe vazhdojmë secili në punën e vet. Por iden, ai vlerësoi dhe bleu iden, banka bleu iden time. Dhe kjo është që e them dhe përsëris që faleminderit atij njeriu që kuptoi se çfarë duhet bërë. Jo faleminderit vetëm për mua, po ai faleminderit për kohën dhe për ecurinë e mjekësisë shqiptare, për ato jetë njerëzish që kanë shpëtuar. Se mendoni që skaneri në vitin 1995 kur instalua dhe pastaj ndodhën ngjarjet e tmerrshme më pas të 97-ës, apo dhe politrauma që ishte rrugë të, të mbushura me, me, me aksidente, Sa jetë njerëzish ka shpëtuar ky skaneri me ekzaminimin që ka bërë? Se po ju them, çdo traumë para skanerit, në qoftë se dyshohej që kishte një hematomë, bëhej një angiografi që çdo ishte me një hage futej në në karotide, futej kontrasti dhe shikohej indirekt ka spostim të vazave për të krijuar ka idenë e një hematome. Dhe një ishte një ekzaminim agresiv për të sëmurin. Në një kohë që këtu është një ekzaminim kompjuterik, pra, ose të sëmurët e tjerë që gjykoje për gravitetin e traumës, ose për të sëmurët e tjerë që mund të kishin tumore, patologji të ndryshme dhe nuk ishte ekskluziv skaneri për kokën. Ishte për, për gjithë trupin. Dhe kështu që patologjitë që ai diagnostikonte dhe u vinte në ndihmë njerëzve ishin pafund. E shoh që të rrëmbeu pasioni të tregosh për zanatin, po dua të tregoj edhe këtë. Të tregoj edhe këtë që kur vendosëm të merrnim skanerin, shkuam në Erlangen, një ekip për të parë skanerin dhe për të na e prezantuar se ideja ime ishte që ajo që duhet bërë duhet bërë mirë dhe vendosëm të blejmë skaner të ri. Në fakt, në fakt, Vaso, e shikoj që shqiptarët në përgjithësi tentojnë gjithmonë teknologjinë e fundit, gjithmonë shqiptarët, ata që banojnë në Shqipëri. Se ti je pjesa, le të themi, greke e Shqipërisë, po ata që banojnë në Shqipëri tentojnë gjithmonë më të mirën, fjalën e fundit dhe edhe ti me sa kam parë në gjithë biznesin tënd, edhe në aparaturat që blen, merr gjithmonë fjalën e fundit, megjithëse shpesh herë më ke thënë nuk jam i sigurt a do t'jua nxjerr vlerën atyre. Kjo është e vërtetë. Por dëshira për të bërë, për të futur të renë dhe mendimi që unë mund ta arrij të renë, ta, ta, ta përvetësoj këtë të re që ka, se çdo teknologji e re ka know-how, nuk është e more dhe e vure në punë, se nuk po. është radio që e ndeze dhe vetëm dëgjo. Po. Edhe ndërroj stacionet. Aty ka është një njohuri e pafund e kompjuterit, është një njohuri e pafund e teknologjisë, është Padyshim, për skanerin thonë për shembull që duhet të dish ta lexosh, ta jo lexosh. E para vështirësia është ta ta kryesh si ekzaminim dhe më e vështira është ta lexosh. Por le të kthehemi pak kur vajtëm në Erlangen. Po pra, një sallë e madhe, e lartë, që kishte një hartë gjigante të botës dhe kishte, se duke qenë një teknologji e re, moderne dhe ishte krenari për çdo shtet që kishte skaner, pavarësisht në sektorin publik apo në sektorin privat. Dhe shikoje në atë hartën ku kishte skaner, ca llamba të vockla që ishin gjithandej. Shqipëria ishte e zezë, ishte black. Atëherë ça bëra unë? Ndeza një llambë që në mënyrë signifikative, në mënyrë kështu figurative e them që këtë llambën në këtë hartë të botës e ndeza unë. Dhe fakti që u instalua ky skaner erdhën vite më mbrapa që në një kongres po e përsëris një mjek i shquar, një profesor i shquar i neurokirurgjisë ka thënë në një kongres të radiologjisë. Në qoftë se nuk do të ishte ky hap i guximshëm, i guximshëm, më falni, i Vasil Llajos, niveli i radiologjisë shqiptare nuk do të ishte ky që është sot. Se unë konvertova radiologjinë konvencionale në radiologji digjitale. Pastaj rrodhën të tjerat. Nuk e diskutoj që ka qenë një akt revolucionar dhe sot Shqipëria është bërë madje edhe një mekë nga vijnë italianët edhe bëjnë skanera këtu sepse është cilësi e lartë dhe çmimi lirë me sa kam dëgjuar ata që vijnë këtu. Dhe jo më larg se dje po lexoja një shqiptar i cili kishte vajtur të prenotonte skanerin në Itali dhe i kishin thënë hajde në korrik, i kishin thënë. Ndërkohë që në Shqipëri janë çmimet edhe kur bëhet që nuk është në sistemin shëndetësor, çmimet e private janë shumë më lirë se sa. Shumë më lirë, patjetër, sepse duke qenë se ne nuk mundohemi të mbajmë një ekuilibër midis cilësisë, patjetër dhe me çmimin, por shkon edhe në kuadrin e përgjithshëm të të pagave, të mungesës së rimbursimit, mungesës së mbulimit nga nga shteti. Kështu që nuk mund të vësh një çmim për të cilën Italia apo Greqia apo Komuniteti Europian i rimburson 70, 80 apo 85% të çmimit pacientit dhe do vëj nga 15 deri 25% maksimumi. Po. Këtu rimbursimi në privat nuk ekziston dhe si i tillë duke qenë një çmim totalisht i paguar nga pacienti, jemi munduar dhe ne të gjejmë një mesatare të cilën të jetë një mesatare e artë për të pas edhe mundësinë e e pacientit të shërbejmë, po dhe nga ana tjetër që dhe duhet investimi të nxjerrë veten e vet, por dhe të ketë dhe mundësi të të zhvillohet, sepse në qoftë se ti do nxjerrësh vetëm investimin e parë, investimin e dytë, do ngelesh tek ajo aparaturë që e ke blerë në fillim, por neve themi bashkë që gjithmonë e blejmë aparatura të Madje, madje duke, duke të parë ty, unë them me veten time, Vasoja është i pasur, po nuk ka para, sepse e vërtetë është. Ti mund të kesh, mund të kesh asete, por para nuk ke, sepse i hedh gjithmonë, merr kredi gjithmonë, ec përpara, zhvilloju, bër. Shkoni në bankë, t'ju jap unë që tani autorizimin, nxirrni nga llogaritë e mia sa janë dhe Bile po t'ju them një historik të shkurtër, se po ju ha kohën, kur doja të veja në Amerikë në 2001-shin, më thotë vajta me gjithë gruan me dy fëmijët, përpara ngjarjes së kullave binjake, te sporteli, nëpunësi i ambasadës, më thotë, ke depozita bankare, po si, thash, i nxora, isha në Greqi, në spitalin KAT, që, se u riktheva në 87 duhet të, ta themi në një moment, po që s'ka rëndësi. Librezën e parë të bankës, u shkona i ke një 2000, 3000, 3000, o, më fali, thashë e dyta, se e bëra dhe çikë si kështu. E treta, e katërta, i nxora një 7 libreza banke, pse kisha kaq shumë? Në çdo spital që ne shkonim, paguheshim me banka dhe kështu që çdo spital kishte lidhjen e vet me çdo bankë dhe ne ishim detyruar të kishim librezat e çdo banke. I mblodhi ai dhe në fund tha mua 13000 drachmi ke ti tha, zotni. Me që janë 13.000 drachmi, 30 euro, 20 euro. Kaq kam i thash, po pse, si do vesh në Amerikë, ku i ke lekët? I thash pastaj që po, unë kam këtë aktivitet, kam këto gjëra, dhe, ok, tha, dha vizën pa qenë nevoja të intervistonte gruan e për fëmijët e mi. I mora pasaporta, dola aty nga sporteli, dhe i thash, ikim. Po tha, nuk e morëm, jo, përkundrazi, tha, na dhe të katërve dhe kështu ikëm. Pra, kjo është filozofia ime e jetës, si lekët, duhet të hidhen në investim. Është, Vaso, është edhe një diçka që nuk kuptojnë shumë njerëz, që kur shikojnë, domethënë, biznesi për shumë njerëz nuk është mënyrë për të bërë para, po është një ves për të bërë diçka. Këtë shumë njerëz nuk e kuptojnë, mendojnë që shumë biznesmenë i shtyn tamaja për para. Në fakt, ti banon në një lagje popullore këtu, këtu ku banoj edhe unë, tek Komunë e Parisit, dhe kur mendon njeriu që shikon në çdo cep të Shqipërisë Intermedica, mendon që kush e di ku jeton ky zotëria ku. Po ua them që unë kam 40 laboratore ose filiale qendra diagnostikuese që investimi i tyre është me miliona dhe unë jetoj në 100 metra katror Shtëpi te blloku Kika, siç jetojmë. Këtu ku jemi në studio, është një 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 Kaq është, kjo është pasuria ime private. E kam të qartë, prandaj edhe edhe doja ta thoja. Ndërkohë, ia ke arritur që të bësh, ne themi një ndër një perandori për Shqipërinë, për një laborator i cili në të vërtetë unë Kur ja u kam treguar miqve të mi në Itali, më kanë thënë po, është një laborator i certifikuar ISO, në mos gaboj, ke po, standardin. ISO, ISO 15100. Po, edhe kur ju kam çuar analizat e mia ose të të afërmve të mi, domethënë i kanë gjetur të përputhshme, ose kur kam shkuar të vizitohem vetë, i kam marrë gjithmonë analizat me vete dhe kanë dalë të përputhshme me. me atë. Ka qenë e vështirë e gjithë i gjithë ky rrugëtim nga një ska, domethënë ta fillosh me minus 670.000 dollar po, muhabet. Edhe ta shlyesh atë edhe pastaj të rrugëtosh për të bërë investimet e tjera në vazhdimësi. Në qoftë se do them që ka qenë e lehtë, në qoftë se do them që unë s'kam pas momentet e vështirësive të mia, është që të s'kem lobi frontale, mos të rri të gjykoj se, po, po fatmirësisht e kam dhe gjykoj. Ka pas momente të vështira në të cilat mund të them që edhe edhe mund të dorëzohesha. Por thosha, hajt ta bëj dhe një përpjekje, ta bëj dhe një përpjekje dhe u kapërcyem vështirësitë. U shlye kredia brenda 5 vjetëve dhe unë bëra rrugëtimin tim të lirë për të vazhduar jo me barrë banke, gjithmonë kam marrë kredi, por në nivele të tilla të cilat shlyerja e investimit bëhej më butë dhe më mirë se sa ajo peshë e madhe që ishte një gur i rëndë që në fillim. Por ajo që e përmendët ju pak më përpara që unë business plan nuk bëja dhe shpesh herë bëja investime të cilat edhe vetë nuk dija nëse do dilin. Një dhe kjo është tipike për biologji molekulare që jam i pari që e kam futur në Shqipëri biologji molekulare analizatorët e ngarkesave virale në 2002-shin aq sa e kam përsëritur që në një kongres në Kanada ka gjithë klinika e hepatologjisë punimet e veta shkencore që bënte mbi ngarkesat virale të hepatitit B dhe hepatitit C i kishte bazuar mbi testimet që kishte bërë pranë laboratorit Intermedica, duke e përmendur dhe në kongres që këto testime janë bërë në këtë laborator, i cili ka këto, këto analizatorë që plotësojnë këto kushte dhe ka edhe këto certifikime, se ndryshe nuk pranojnë punime shkencore që mund t'i bësh pa pasur një një standard të caktuar të një, dhe një disa kritere cilësore për testimet e paraqitura në një kongres. Kështu që kur vajta të blija një aparaturë të ngarkesave virale të një në Greqi të Roshi, të një, nga korifejt e kësaj një aparaturë që bënte PCR-n, e cila ai që e ka vënë e ka e ka zbuluar dhe e ka vënë në praktikën e përditshme PCR-n ka marrë dhe çmimin Nobel. Mendoni që çfarë suksesi dhe arritje është PCR-ja apo PCR-i që themi kjo reaksioni zinxhiri polimerazës. Dhe më thotë që shiko, do, dua të blej një aparaturë për ngarkesat virale me PCR. Është e shtrenjtë, tha, mbi 120-140 mijë euro. Prapë dhe ajo ishte shumë për një, një analizator që një laborator ka 10-20 të tjerë. Dhe tha, sa raste ke? Tha, që s'kam 5-6 raste kam. Po ti do një jetë ta shlyesh këtë. Po unë kam 5 se s'kam analizator. Kur të kem do kem 100. Pra, kjo ishte koncepti im që unë nuk bëja shumë business plan të, më, të mirëfilltë mm -hmm. që të me lapse. Duke qenë mjek, më ndihmonte që të t'i kapërceja këto të Të ka shpërblyer pasioni, me sa duket. Sakt. Ë, Vaso, e kalojmë pak këtë çështjen e profesionit tënd. A jo, dua të bëj një pyetje të fundit. Ëm më bëri përshtypje që asnjë nga fëmijët e tu nuk e ke futur në biznes. Në fakt është një ndër problemet e bizneseve në Itali, për shembull, është sepse ja u lëm fëmijëve të po fëmijët herë nuk e kanë pasion, herë nuk e kanë profil, herë nuk e kanë ti fëmijët e tu për zgjedhjen e tyre nuk janë futur te kjo sipërmarrje. Ti ke ndjerë vështirësi në menaxhimin sepse më the që tashmë ti ja u ke lënë administratorëve në një farë mënyre të merren me ta. Ndoshta një nga çelësat e suksesit është që unë nuk kam ngatërruar biznesin me familjen. Se shpesh herë Familja vetëm ka mbajtur kusuret, ka po ti me një kredi. Se shpesh herë mendohet që të bëj një biznes që t'ua lë fëmijëve. Jo çdo pasurinë e patundshme mund t'ua lësh fëmijëve. Një biznes që bazohet mbi atë që know-how që kam unë, mbi atë që ka struktura ime e ADN-s që tham që një ADN nuk po. ristrukturohet, po vetëm zbulohet gjatë jetës, është shumë e vështirë që të vësh atë kopin e asaj ADN-s tënde, atë që ke ti ta marrin ta bëjnë dhe fëmijë sepse është ke kopjuar ADN-në e po e vazhdojnë se siç e ke vazhduar. Janë shumë rrethana, janë shumë arsye për të cilat unë e solla deri këtu. Fëmijët e mi nesër pasnesër mund ta vazhdoj, por në këtë moment unë e kam më të lehtë të kem administrator se sa fëmijët e mi, familjen time në punët e mia, se administratori në fund fundit ndjen dhe përgjegjësinë përpara punës, përpara rezultatit që do të arrijë. Ka fëmijë që nuk e kanë këtë përgjegjësi. E mos e babait, babait, s'thot gjë babai. S'thot gjë babai. Dhe për të atë që thatë ju perandori, ok, le të bëjmë një perandori e vogël, por është për të qenë, pavarësisht se sa është. Pa diskutim, është një brand. Se janë tre kompani të tilla që i kam në Kosovë, që e kanë filluar jo sot, po 1000 në 2009. Atëherë kur ishin hapat e para të Kosovës, unë guxova të veja në atë vend, në atë strukturë, në atë amullinë e tregut. Në atë rrëmujë. Në atë rrëmujën e tregut, megjithatë, unë ja dola dhe aty, sepse po të po të japësh dashuri do marrësh dashuri.